Faleminderit kryetare, vetëm 5 minuta për shtesë me qëse mu referuat dhe u përgjigjët pyetjeve që unë drejtova. Zona kryetare, kur për 6 muaj zbrazën 2 drejtori themelore, si financa dhe ajo juridike, unë nuk po them që ato njerëz nuk ishin të kualifikuar, normalisht ishin të kualifikuar dhe nuk do rrinin pa punë, po kjo tregon që ka një problem shumë të madh me menaxhimin. Kur zgjedhin që 2 drejtori të mëdhaja punojnë së 2 drejtori të marë me eksperiencë, si që thoni dhe ju, të kualifikuar, njerëz që punojnë atje të zgjedhin t'ikin. Kjo tregon edhe njerë që ka një problem me menaxhimin dhe me drejtimin. Pyetja tjetër që unë ju thash edhe që ishte edhe në interesin e këtij komisioni është si janë rekrutuar aktualisht personat në AMA dhe çfarë përvoje kishin. Nga ana tjetër është e rëndësishme për ta sjellë në vëmendje që ky komision ka vendosur një detyrim ndaj jush që në mars na sjellni një raport dhe detyrimet që vendos ky komision ju nuk mund t'i tjetërsoni. Pra ju mund të sjellni një raport ku thoni aq sa keni bërë dhe aq gjërat e tjera që duhet bëni, por nuk mund të vendosni ju të mos sjellni raport fare, duke e gjykuar ju sepse nuk keni tagra mbi komisionin. Pra komisioni ju ka vendosur me miratim të përbashkët unanim që ju të sillnit një raport në mars për ndryshime strukturore dhe ju këtë nuk e keni sjell dhe thoni që e kemi menduar kështu apo ishte fushata. Nuk e keni këtë tagër, keni tagën ta sillni aq sa keni bërë dhe duke thënë pjesën tjetër që nuk e keni bërë. Ju thatë që nuk ka i cetojmë raport, progres raportin e vitit 2021 dhe jo të vitit 2022, se nuk ka diferencë në raporte. Kjo nuk fletë mirë për ju, sepse kjo të regon që nga 2021 të 2022 që ju s'keni bërë asin që për të ndryshuar. Me gjitha të, prap duhet kishit referuar 2022, sepse duhet i referoheshit raportit të fundit të 2022. 2022 ka dalë. Për sa i përket për t'i rënë shumë shkurt. Për sa i përket pjesës se si ndërhyn politika dhe se sa politike është institucioni i AMA-s. Un kam një pyetje shumë konkrete për ju. Lidhet me ju. A lejohet zonja Krasniqi që kryetarja e institucionit pavarur siç është AMA të jetë pjesë aktive e aplikacionit aktivisti? A ju lejohet ju që të jeni pjesë aktive e aplikacionit aktivisti? Dhe a jeni ju pjesë aktive e aplikacionit aktivizmi me emrin Armela Imeraj? Dhe a keni ju 14.525 pikë në këtë aplikacion? Pyetja tjetër në lidhje përsëri të pjesës politike. A janë punonjësit e AMA-s, a ka punonjësit e AMA-s të cilët me sugjerimin tuaj kanë aktivizuar aplikacionin aktivisti? Dhe a ishte kjo pjesë e detyrave të fushatës elektorale? Pyetja tjetër për ju në lidhje me atë që tha sjarimin edhe të monitorimit të medias. Koalicioni Bashkëfitojmë ka bërë një denoncim me data. Dhe nuk është vërtet që s'ka pas denoncim. Pra monitorimi nga data 14 deri 22 prill. Dhe denoncimi është publik. Dhe përderisa është publik, mendova se një institucion si ju që e ndjek median audiovizive dhe denoncimi ka qenë në median audiovizive, e keni parë edhe këtë referencë të bërë nga zëdhënësja e koalicionit Bashkëfitojmë. Përsa i përket kohës televizive, ju të duhet që të dhënat për subjektet zgjedhore t'i kishit të aksesueshme online në mënyrë të tillë që gjithë forcat politike t'i referohen dhe studiusit t'i referohen. Unë vetë kur kam qenë në universitet
jam referuar kohës mediatike në një studim që duhet bëja se sa e ndikojnë politika tek media, a kanë mediat një qasje politike apo jo në kohën që, që i japin. Kështu që është një detyrim që duhet bëni. Nga ana tjetër, ju përmendët që jeni rast i rëndësishëm i pjesës ku vetëm Shqipëria ka numër më të lartë të rrjeteve numerike. Ju përmendët gjithashtu që vizitat e shper, komunikimet që ju keni, vizitat që keni jashtë Shqipërisë. Vizitat tuaja jashtë Shqipërisë nuk konsiderohen si arritje për institucione. Në qoftë se ato mbartin me vete marrëveshje, janë arritje për institucionin. Në këtë aspekt, marrëveshje të reja që vinë edhe institucionit me institucionet tjera jashtë, të paktën gjatë raportit vitit 2022, nuk ka ndonjë hovë cilësor për cilin duhet themi që këto kanë shërbyer në rritjen e marrëveshjeve ndërkombëtare të institucionit cilit ju drejtoni. Dhe për ta mbyllur dhe për t'ju falenderuar për mundësinë edhe kryetares për ta konkluduar, për ta mbyllur, AMA është një institucion që ka interes kombëtar për shkak të detyrave që kanë në monitorimin e medias audiovizive. Dhe do desha që edhe në vazhdimësi, edhe në digjesat që ne do të bëjmë, edhe në rolin tuaj që keni në monitorim, ju të jeni gjithmonë në rolin proaktiv dhe të mos mjaftoheni thjesht në futje në proces të rekomandimeve që jep kuvendi, por në zbatimin e tyre në mënyrë të tillë që do të jetë sukses edhe për institucionin që ju drejtoni, por edhe zbatim i detyrimeve të lëna nga kuvendi si një organ ku ju raportoni. Ju faleminderit. Zonja Zhuba, faleminderit.